Faleminderit që keni ardhur sot këtu si çdo muaj për të bërë një analizë të sektorit të ekonomisë dhe sektorëve të ndryshëm të përbërjes të ekonomisë dhe ecuritës së tyre për katërmujorin e parë të vitit. Shifrat e GDP-së ende nuk kanë dalë për tremujorin e parë të vitit, e megjithatë ne me shumë kujdes kemi analizuar të gjithë ecurinë e tregues dhe kryesor ekonomik për këtë periudhë. Periuda e parë e vitit e katërmujorit është karakterizuar nga norma të shtuara të inflacionit, nga një ecuri e kënaqshme e treguesve të importeve dhe të eksporteve, pra të tregtisë. Ka pasur një përmirësim në treguesit e tregut të punës, ka pasur një ecuri të mirë të aktivitetit të bizneseve dhe ka pasur norma të stabilizuara të kursit të këmbimit. Gjithë këto elementë janë analizuar me kujdes gjatë gjithë javës kaluar në prezencë të Fondit Monetar Ndërkombëtar, ku në përfundim të vizitës së tij ka arritur në rezultatin e rishikimit të parashikimit për rritjen për ekonominë shqiptare në nivelin 3% nga 2% që ishte parashikimi i raundit të mëparshëm. Ministria Financave dhe Ekonomisë qëndron në të njëjtën linjë të parashikimit të ecurisë ekonomike. Ne për vitin 2022 kemi parashikuar një rritje prej 3.2% bazuar në treguesit e deritanishëm. Më në detaj, inflacioni për katërmujorin e parë të vitit ka pasur një normë mesatare rritje me 4.9%, ndërsa në muajin prill inflacioni rezultoi 6.2%. Nëse do t'i referohemi shifrave të rritjes mujore, të inflacionit mujor, pra diferencës ndërmjet inflacionit në muajin mars dhe inflacionit në muajin prill, ne kemi pasur një reduktim të ritmit të rritjes së inflacionit. Në muajin mars, inflacioni mujor është rritur me 3.9%, ndërkohë që në muajin prill, rritja është për produktet ushqimore është me 1.1%. Pra, kemi një ngadalësim të ritmit të rritjes së çmimeve që jep një sinjal pozitiv për sa i përket pritshmërive për inflacionin në vitin dhe urojmë që të vazhdojnë në këtë drejtim. Për sa i përket krahasimit të normave të inflacionit me vendet e rajonit, Shqipëria vijon të mbetet vendi me normat e inflacionit më të ulta. Siç paraqitet edhe në grafik, qoftë për inflacionin total, ashtu dhe për inflacionin e ushqimeve dhe pijeve jo alkolike, të cilat kategori e cila na ka shqetësuar më së shumti gjatë periudhave të fundit. Siç thash, aktiviteti i bizneseve ka vijuar të rritet. Në prill të vitit aktual, ne kemi 119.580 subjekte aktive të regjistruara. Numri ka ardhur në rritje në krahasim dhe me muajin mars dhe me fundin e vitit të 2021. Përkatësisht, në krahasim me një muaj më parë, janë 635 biznese aktive më shumë, ndërkohë që në krahasim me dhjetorin e vitit kaluar kemi 3.160 biznese më shumë. Si kjo ecuri është ndikuar kryesisht nga numri i ri i bizneseve të regjistruara, ku për periudhën janar-prill janë regjistruar 7.228 biznese, ndërkohë që janë çregjistruar 1.817 biznese, norma të cilat janë në nivelet e viteve të kaluara për sa i përket çregjistrimeve, ndërkohë që për sa i përket regjistrimeve kemi pasur një rritje të numrit të regjistrimeve për vitin aktual, që tregon një ecuri pozitive të ekonomisë. Nëse do të çojmë vëmendjen tonë tek tregtia jashtme, pra tek importet dhe eksportet, importet në vëllim për 4 mujorin e parë të vitit kanë pasur një rënje me 1%. Rënja është ndikuar nga kategoria produkte kimike dhe plastike dhe më së shumti është ndikuar nga rënja e importeve në vëllim të plerave kimike të produkteve të plerave kimike që kryesisht importohen dhe importoheshin nga Ukraina. Nga ana tjetër, ato produkte të cilat ndikojnë qoftë në konsum dhe që janë përafrues të konsumit, po qoftë edhe si lëndë të para për industrinë, kanë pasur një rritje në vëllim. Sigurisht që rritja është materializuar dhe në vlerë, duke e ndikuar dhe nga çmimet e rritura, pra në vlerë në total kemi pasur një rritje të importeve me 27% dhe të gjithë kategoritë kanë shfaqur rritje për katërmujorin e parë. Përsa i përket eksporteve,
kushteve, kemi pasur një rritje si në vëllim, ashtu dhe në vlerë, që është tregues i mirë i ecurisë ekonomike dhe i prodhimit vendas. Rritja ka qenë e shpërndarë në të gjithë sektorët. Nëse do të ndalemi tek të ardhurat, për 4 muajorin e parë të vitit, të ardhurat janë realizuar në nivelin 187 miliard lek. Kjo vlerë është 34.7 miliard më shumë se sa vitin e kaluar, ose 22.7% më shumë se vitin e kaluar. Ndërkohë që plani është tej kaluar në nivelin 107%. Të ardhurat janë analizuar në mas të kënaqshme, qoftë për treguesin e TVSH-s, ashtu dhe për kontributat e sigurimeve shoqërore. TVSH-ja ka pasur një rritje me 99.5% krahasuar me vitin e kaluar. Kjo sigurisht të gjitha këto që sapo analizuam vinë si pasojë një ecurie më të mirë ekonomike për periudhën që po analizojmë, vinë si pasoj e çmimeve të rritura, pa diskutim, por vinë dhe si pasoj e punës kryer nga administrata tatimore dhe doganore, ku një rol të rëndësishëm në mirë administrimin e të ardhurave e luan dhe procesi i fiskalizimit, i cili tashmë po vjen në fazën e përfundimit të tij. Aktualisht 100% e bizneseve të mëdha janë të fiskalizuara dhe ndërkohë 87.8% e bizneseve të vogla janë të fiskalizuara. Pra mbetet për të përfunduar procesin e fiskalizimit për 12.2% të bizneseve të vogla, të cilat kanë koder në fund të muajit qershor në bazë të ligjit për të fiskalizuar. Treguesit pozitiv janë shfaqur dhe në të dhënat e punësimit dhe në të dhënat e përgjithshme të tregut të punës. Në muajin mars 2022 janë të dhënat e fundit që ne kemi për gjithë popullatën e bizneseve, qoftë të mëdha dhe të vogla. Numri i vendeve të punës ishte 709.550. e shtatë, në rritje me 12.979 vende pune më shumë, krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë, ose 2% më shumë krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Gjithashtu, në bazë të dhënave administrative të punësimit që vinë nga drejtoria e përgjithshme tatimeve, ne parashikojmë që për vitin 2022 të kemi një reduktim të normës së papunësisë dhe parashikimi jonë është në nivelin 11.3%. Dhe paga mesatare gjatë vitit kaluar ka pësuar një rritje dhe në fakt gjatë gjithë viteve të kaluar është rritur gradualisht. Të dhënat të cilat u paraqitën pak më parë, pak ditë më parë të njësisë anti-informalitet tregojnë për një ecuri pozitive dhe në 3 muajorin e parë të pagës mesatare, më konkretisht nga të dhënat analizuara nga njësia informalitet dhe nga puna e bërë nga njësia, kemi pasur një reduktim të numrit të përgjithshëm të vendeve të punës të cilat janë me pagë minimale. Reduktimi ka qenë në nivelin 23% ose përkatësisht 59.702 vende pune më pak në kategorinë e pagës minimale. Nga ana tjetër, paga mesatare për kategoritë e targetuara, pra për ato tatim pagues që kanë qenë në fokus të njësisë, është rritur me 57%, pra ka pasur një rritje të ndjeshme të pagës mesatare. Të gjithë këto element na bëjnë të mendojmë që në 3 muajorin e parë të vitit 2022 do të ketë një rritje të pagës mesatare, e cila kryesisht vjen si efekt i formalizimit.